Ai ha nga frutat e xhenetit. Një ditë, i dërguari alayhi selam doli me disa prej shokëve të tij. Kur arritën në rrethinën e Medinës, pa një kalorës duke ardhur në drejtim të tyre. I dërguari alayhi selam i hodhi shikimin dhe pastaj u kthye nga shokët dhe u tha: "Duket se ky kalorës po ju kërkon juve." Pas pak kohësh, kalorësi arriti me devën e tij dhe u ndal. Ai e pa grupin e të dërguarit alayhi selam. I dërguari alayhi selam i tha: "Pringa po vjen." Njeriu i cili duke i uritur dhe i raskapitur nga uria dhe barra e udhëtimit u përgjigj: "Po vi prej bashkëshortes, fëmijëve dhe të afërmve të mi." I dërguari alayhi selam e pyeti: "Ku ke në plan të shkosh?" Ai tha: "Dëshiroj të takoj të dërguarin e Allahut." I dërguari alayhi selam i tha: "E ke takuar atë?" Njeriu u kënaq dhe fytyra i shndëriste nga gëzimi. Ai tha: "O i dërguari alayhi selam, më mëso çfarë është Islami." I dërguari alayhi selam i tha: "Të dëshmosh se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush përveç Allahut, dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, të falësh namazin, të japësh zekatin, të agjërosh Ramazanin dhe të kryesh haxhin." Njeriu përgjigj: "Dëshmova." Kur ishte pothuajse në fund të plotësimit të dëshmisë së tij, deveja e tij lëvizi dhe këmba e saj sharroi në një vrim në tokë. Deveja u rrëzua dhe bashkë me të edhe njeriu. Ai ra me kokë dhe u sfilit. Atëherë i dërguari alayhi selam tha: "Ky njeri është në përgjegjësinë time." Amar ibn Yasiri dhe Hudhaifa radhiyallahu anhu ju afruan të ndihmonin. Ata u përpoqën ta ulnin, por ai nuk qëndronte ulur. E lëvizën, por ai nuk jepte shenja jete. Ata thanë: "O i dërguar, njeriu ka vdekur." I dërguari alayhi selam befasisht ia ktheu shpinën njeriut. Pas një kohe, ai foli Hudhaifes dhe Amarit dhe u tha: "A nuk më vërejtët se si ja ktheva shpinën këtij njeriu?" I pash dy engjëj, duke i futur në gojen e tij frutat të xhenetit, për shkak se e dinin që ai vdiq në gjendje urie.